Sot nuk është gjëkundi njësoj me atë që ishte kur ne morëm detyrën. Në asnjë fushë, askund. Përveçse në kënetën e opozitës dhe të mediave rreth saj, ku për hir të vërtetës situata është edhe më keq se ç'ishte kur ne morëm detyrën. Por s'ka asnjë dyshim se Shqipëria sot nuk do të jetë gjëkundi njësoj me Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Në asnjë fushë e në asnjë drejtim dhe mbase, edhe këneta opozitare do jetë tharë deri atëherë. Po kjo është e vetmja gjë që e ka në dorë pakica dhe jo shumica e shqiptarëve. Shqipëria 2030 do të jetë një Shqipëri e re. Një vend me një tjetër pozicion dhe një tjetër fuqi, si një shtet anëtar i një familje të madhe lirish, të drejtash dhe mundësish që ne sot nuk i kemi akoma dhe që as nesër nuk mund t'i kemi pa u bërë pjesë e asaj familje. Në atë familje liria individuale e shqiptarëve, të cilën kurrsesi askush s'do ta marrë të mirëqenë dhe të dhënë një herë e mirë, nuk do të vihet më kurrë në diskutim nga asnjë qeveri apo i parë qeverie këtu në Shqipëri, sepse kush hyn në atë shtëpi nuk luan dot më kukamqethi me qytetarët e vet. Prandaj dhe në atë familje askush nuk e vë dot në pikëpyetje barazinë para ligjit për qytetarët e vet, të cilën ne, socialistët dhe progresistët e Shqipërisë, e kemi sjellë për herë të parë si zhvillim real, konkret, aktual në jetën shqiptare, ku s'ka pasur kurrë barazi para ligjit dhe as drejtësi të pavarur, qysh nga viti 1912. Prandaj, edhe qysh nga viti 1912 dhe deri pak vite më parë, s'ka pasur kurrë, asnjëherë, në asnjë rast, një individ të veshur me pushtet politik, që të jetë hetuar, gjykuar apo dënuar nga prokurorë e nga gjykatës të pavarur prej qeverisë. Por ama barazinë para ligjit, populli shqiptar nuk mund ta lërë në dorën e qeverive dhe të të parëve të qeverisë këtu, po duhet ta marrë vetë në dorë. Duhet ta mbrojë me të gjithë forcën e vullnetit vet, duke filluar nga 11 maj, ku zgjedhja nuk është mes ca partive, po mes Shqipërisë 2030 në BE dhe Shqipërisë drejt e në gropë, përsëri. Me ne, ose me kënetën madhështore dhe me shitsat e qilimave fluturues të pazarit të moçaleve të vegjël rreth saj, që kanë dhe ca emra shumë qesharakë. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo mundet, jo s'mundet, jo bashkë, jo veç, jo tërci vërci. Vetëm Shqipëria 2030 në BE e blindon përfundimisht pa asnjë mundësi prapakthimi themelin e barazisë para ligjit që Partia Socialiste e Shqipërisë pati kurajon ta hedhë. Dhe.